Emi, së doshur tani un po kaloj tek studio tjetër për të zhvilluar edhe rubrikën e përjavshme Mjeku me ne, ku sot kam kënaqësin të flasim me pediatrin Rahim Merovcin për ngërçet, temperaturat tek fëmijët dhe shumë çka tjetër. Mos haroj të cekus edhe ju shikues të doshur, mund të jeni pjesë e këtij emisioni duke telefonuar me pyetjet e juaja. Mirëmëngjesi doktor, mirë se erdhe. Është kënaqësi t'ju kem sot në studio. Derit. Është kënaqësi e veçantë për mua dhe kam emocione arzakonisht shumë se përveç se është një pediatër shumë i mirë, doktor Rahim, është edhe vjerë, është një vjerë shumë i mirë. Atër sot, si që ceka më herë, do të flasim për ngërçet, fillimisht për krejt nonat e reja që sigurisht dëshirojnë të informohen. Kur fillojnë ngërçet tek një bebë? Poshtë një. Po sa lindrët, ngërçet fillojnë prej moshës 2 javësh, zakonisht fillojnë ato shqetësimet më të mëdha të fëmijëve pas lindjes. Janë karakteristike se janë zakonisht në orët vona, domethënë pas ditës ose në mramje, shqetësohet shumë qan. Nuk e merr ushqimin sa duhet, zakonisht nonat e reja fillestare brengosen shumë në fillim. Mirë po, këto është një karakteristikë që janë prognoza aty në është prognoza e mirë. Kështu nuk duhet më brengos për nonat që këqaj fëmija duhet me qajt ka pak, se dhe qajtja është një efekt që i hapë ato rrugët e primare që i tojmë në të fëmijët, i zhvillohen, apo i gjeron alveolit që i tojmë në. Është karakteristike pse shfaqen, zakonisht shfaqen për shkak se trakti gastrointestinal i fëmijëve është steril, dhe më thonë, a i gjatë jetës intrauterine s'ka pa rrushqim. Në momentin që hynë në shqimin traktin gastrointestinal, dhe më thonë, zorët kolonizuar me disa bakterje të pa damë, për që i tojmë në njëksi, të ndihmojnë në vajnët e flore normali intestinale. Dhe ato shkaktojnë, pak tretja fillon me qenë pak ma evrolshme për islatika ose punë e zorët do të me qenë me shpejt e krejt ato gjana, ndikojnë pak në ato momente. Mirë, po qka është karakteristike të këto raste? Karakteristike është se shumë nonën fillim nuk din se si të ushqenpi. Në tonë është shumë rënsi pozicionimi gjatë ushqimit. Një prej karakteristika kryesore. Mijan që se pozicionohet mirë, ushqehet mirë, ushqehet gjatë. Gradualisht se fëmija shumë shpet, na i thojmë thith, edhe lodhe shumë shpet të fillim. Mirë po, të thith të përshu, dhe përton një kohë gjatë duhet me gjemja kushtu ushqimit mjët, që përse ushqet mirë, edhe pozicionimi, edhe vendosja pozita e fëmijët pasalindo, nuk duhet me qenë njërë horizontale, për duhet me qenë një pozit e kokë matë lartë me trupën njërë pirtas. Në atë mënyrë jenë problemet matë vokla. Por si duhet t'i parandalojmë, ose qka duhet të bëjmë kur foshnja ka ngërqe? Kur foshnja ka ngërqe, duhet mirën një, ne i thujmë, majmuni dhe këngurje nonat matë mirën botë. Se? Në tonë, ajo metodë e mbajtjes pasalindërit është metodë shumë e mirë, përshkak se në basë gravitacionit, ushqimi shkon poshtë, ajri shkon nartë dhe mirë që i thujmë ne e lirën ajrin të goksu që i thujmë në gjuhën popullore, dhe praktikë kënë qaj e mënyrë, edhe një e dyta, që se fëmijën e majmë për pozicionin nga të barkot, dhe bëjmë presion në barkë, dhe pozicionin vertikal, në thonë, e e lirohet edhe praktikisht i amortizon dhimjet. A mund të shkaktohet ndë një komplikemi më të tjeshën nëse vazhdojnë në ndërse? Zakonisht nuk ndodhin komplikime, po në qovë sa të zgjasin edhe mas mujë dy tjetës, mirë në është i shqetsumë, atër duhet të lumtohet. Të lumtohet mos është problemit e tretja ushqimit, mos është një intolerancë dishka në ushqim, edhe ose mos ka një pëngis të lindu në dishka në traktin gastrointestinal. Për një për cilë, dhe më thonë, mos ka vjeli, mos ka barëshqitje, mos ka konstipacion, edhe zakonisht ato gjana duhet për cilën, që mas mujë dytë janë problematike në që ose veç manifestohen në atë formë. Me pak shpesher nona të rethi ndonjëherë edhe shqetsohen kur fëmija ka një temperaturë ose diçka dhe komente të shumë të janë është duke i dal një dhëmë ati fëmijës. Qfar simptoma manifestohen të këfëmija kur fillon edhe dalja dhëmbit të parë? O shumë karakteristike se fëmija pe i mujë të rethë fillojnë me ju që të vina me ju kru dhëmbë, ju kru mishë i dhëmbë, edhe simptomatologia është se fëmiju pak ma i shqetsumësht, mirë po shumë komente kështu e në gjatë të karierës ta, kështu profesionale komente t'i dalin që ju bëjnë dhe me qesh. Po, shkaktojnë temperatura, barëshqitje, me të vërtet ato jenë nuk janë. Ato jenë probleme tjera sekundare, që me të vërtet nuk është ajo që shkaktojnë dalja dhëmve. Dalja dhëmve banë veç një nervozë momentale, më tomë lokale, që fëmiju e ndinat
ne që i thujmë i kruhet mishi i dhëmve. Mm -hmm. Praktikisht, futi gjdo sen, se dhe më dur të veta, më ndohet mishtin e bo masaj, mishi i dhëmve ose gingiveve. Qfar e letësën këtë proces? Praktikisht, dur duhet i këtë lira dhe të pasrë të afmijën, vetë vetë ju duhet i bëj masaj, nuk preferon të mjetet e lyrjet me gjellat ndryshëm, ose me këto mjetet plastike që ishtin mi angoj, se ato mune me qenë pa pasrëta, ma i pasrë se gishti vetë, dhe ma dilimi i gishtit vetë në kërështin ngojt mjë, shumë rëndësi, që zakonisht e përshtatë dhe zakonisht qetësohet në atë mjërë. Por, kur jemi tek temperaturat, cilat konsiderohen vlera normale të një temperaturë? Po, vlerat normale të fëmija konsiderohen dhe në temperaturën 37.5 gradë Celsius, është vlerë normale. Për mbi këtë temperaturë, ne konsiderohen si temperaturë të rritur. Mirë po, për 37.5 dhe në gradën 38 gradë Celsius, mirë nuk duhet me dhonë terapi. Duhet me zhvesh, me dhonë me pisa ma shumë lëngje, me fresku ambientin, praktikisht, këto jenë ato hapa që do t'i marrin dhe në. Temperatura për mi 38 e lartë, atër do të vazhdojt me terapia, me terapi për ullin e temperaturës që në një kësi që me antipiretik, parastamol, ibuprofeni. Përdorin e metodat ndryshme, doktor, për ulljen e temperaturës që nuk i preferon mjekësia, sigurisht nuk po hinë ato detajet i përmendi disa nga ato, po preferuat larja e fëmijës? Po, larja e fëmijës në qovë se temperaturët një në ekstremet nartë. Në ekstremet nartë e qovëm temperaturët për mi 39.9 gradë Celsius. Praktikisht, godzon më lafë mjë, po temperatura e ujtë, që lafë mjë dhëtë me 105 gradë me holë se temperatura e trupit mjë. Dhe më thonë, në tolerancë lejohet më lafë mjë dhe më lafë krejtë, më lafë me kokë, me krejtë trupin, praktikisht lejohet. Mi shumë, kur jemi tek konvulsionet, qka janë më saksisht, pëse ndodhen? Zakonisht të fëmijët ndodhen konvulsionet në mjekësi njofen si humbjeve dijes, që më barën sa zgjasin ato. Zakonisht ndodhen shkak temperaturat larta, disa fëmijë nuk e përbalojnë temperaturën më atë lartë se 38.5 gradë Celsius, manifestohen me humbjet vedijes, me shtangim durve, kombe, me njërat ndryshme të shfaqës këtë një konvulsione. Mirë po, shka është karakteristike që këto me kozgjatjet shkurt edhe me temperatura momentalet larta, janë me prognozë shumë të mirë. Shka dohet dhe normalt? Nona, si nona, nëse një momentalisht ku ndodhë për momentin e parët, mjenë dohet me këtyve të në kra. Zakonisht me që praktikisht gjuha bjen. Nanën e pështme, lion rrug të frëmaris, mirë dhe gjithë më duon, duhet më këtujnë kra. Edhe, zakon një qasë pozicion me konsultu me mjeku në samatafrën në emergjensë. Që ose shkon të mjeku, herën e parën, mjeku jep këshila që ka me përdorë. Jënë ato mikroklizmat që na i qunë për ndalimin e këtune konvulsionet, që disa fëmi që këto me temperaturat larta mune më manifestu të brej moshës 6 mujshë dhe në 3 vjetë. Bas moshës 3 dhe në 5 vjetë kanë përgënohet mirë dhe gradualisht ato veç humben. Zakonisht i këshiloj me pasat në e qëmë një fargjeli që vendoset jesën anale është antikonvulsiv. Diazepam zakonisht e aty janë pash shumë praktike. Praktikisht nona din me hapë, këthet me pjesë vertikale, mbushet me atë langon edhe praktikisht vendoset në zonën anale dhe për 30 sekonda e veprën. Reagon me njerë. Mirë po, nona duhet me qenë gjysë mjeku praktikisht që ose të fëmija manifestohen këto më gjithdohen me temperaturat larta. Dhe më thonë, ajo është mjek që aty për aty mundet me dhonë ndihmin e parë. Duhet të menagjoja, shumë mirë këtë situatë. Edhe praktikisht, mas asaj duhet të terapia antipiretike dhe më thonë për me ullë temperaturë. Kur jemi tek gjithënja, të gjithë më tash e dim rëndësin, sa ka rëndësi për një të posalindur, sidomos ushqimi me gjirin e nënës, në këtë rast, derin cilën mosh preferohet ushqyërja me gji? Zakonisht, gjithënja më preferohet dhe i mitin e partë jetës. Nëse qumështi nënës është i pazavënsu shumë, kështu me kualitetet e qumështit, nuk mund t'i afrohet, si një qumësht, i formullë, mirë për modifikimet e ndryshme, mund më ju afru afer dikun, për krejtësisht jo. Shtu që bejnë moshën një vjeqare, preferuat dëmës, e qenë gjithonje po. Kur jemi tek uje?
Te uji i fëmiu do të jepet uji me momentin që fillohet me ushqime shtesë. Sa të është në qumështë praktikisht, ose në formulë, ose në gjelanje. Nuk ka nevoja. Nuk preferohet ka baluj. Ok, mirë shumë. Kur duhet të fillojmë me ushqem, me së qenë se jemi tek ushqime, kur preferohet? Zakonisht, të fëmi që janë me qumështë gjiri, preferohet masë mujtë gjashtë. Të fëmi që janë me formula qumështet të zakonisht preferohet masë mujtë katërt. Mirë pa e është individualin, që ose të e shef mion që me të vërtet ka refleks për bimjes të mirë të marrës ushqimit, masë moshës 4 mujtë të lerohet ushqimi shtes. Ushqimi shtes. Në brenda 24 orëve, sa herë duhet i... Pa në fillim duhet me dy shkujtat shkohet. Praktikisht duhet pa kërkesat e mjot, atër shtohet edhe sasia dhe shkujtat. Cilat janë disa nga ushqimet që nuk preferon asë se... Zakonisht e fëmija ushqimet pikante, ushqimet me sasit madhe të krypës nuk lejohen me përdojnë. Ushqimet të ndërshme me... Më mëndëjo shumë të ndërshme nuk prefero. Ushqimet që tretën me vështërsi praktikisht. Ato që ushqimet të thata që i thojmë na nuk prefero në të fëmijë, zakonisht ushqimet langshme. Një shikues në Viber ka pyt, po thot fëmija, po djersitet shumë gjatë natës dhe... A është diçka shqetësuese, a duhet të vizitohet pediatri? Praktikisht, duhet mas pari me pozicionu fëmijën, mas me lënë me flajtë në njërë hazërëntale, një pjerësi, diko 30 shkallë, me vendosë, zakonisht kanë problemi me zonje në hunve. Isa fëmi kanë gjandrat e shprejhën e zakonisht adenoide që ne i thojmë mjekësi, edhe gjatë gjumit i muskujt e relaksohen pak për një tretën, edhe i sforcon muskujt e frymarrës si merë me honë. Zakonisht njërësit e të qatë njërë. Që ta s'ka arsye veç pozicionojme, letë e pozicionat mjenë një kandë pak matë naltë. Kur jemi të këtë vjelur atë pas ushqimit, doktor, cilat janë shkoqet, pse ndodhen? Zakonisht të vjelur atë mas ushqimit, do të mjë me qenë pozitën që duhet të më ushqy, do më tonë ushqimin gjusë më ullën ose ullën, praktikisht të disa fmi ndodhë me qenë, ne i thojmë, rrugë të traktet gastroenterologjisë, ose ka përcala mundet me qenë pak e hapën me tepër, dhe ushqimi këtyrë në njërë mekanike mrapa. Që ta thashë shumë dhe nësi pozicionimi. Pozicionimi i fëmijë dhe më tonë gjusë ullën, zakonisht e jo pozitë. Nuk ishka këto në problemet e lashe. Po në qovë se jenë vjellet permanente, në fazën fillesare të fëmijët, atëherë duhet të lumtohet mos është një penges mekanike dikon traktin gastrointestinal, që na i qëmë mjekësi stenozat e pilorit, ato e në shumë dramatike në fillim fëmijë, veç vjellë praktikisht ka problemi. Ato do të hëllumtot nga ona kirurgot pediatrik, dhe më tonë. Flasim pak edhe për rëndësine vaksinimit të fëmijët qyshën prej fillimeve të jetës. A shumë rëndësi vaksinimi. Vaksinat djetë jenë ështarë që më dërtet futën të ngortën organizmin e fëmijët dhe njerëjut, edhe ato shkaktojnë ngritjen e imunitetit ose ngritjen e ështarëve për mbrojtje, daj që aty në smundjeve që merë vaksina. A shumë rëndësime vaksinu fëmijët, praktikisht jenë mbrojtëse ose ështarë nga daj disa smundjeve infektive, si të është difteria, tetanusi, kolla e keq, fruthi, shqytat, rubeola, kemi edhe këto tash me hepatitin B, që praktikisht është me hemofilus influence, e pneumokoku praktikisht. Këto jenë një disa vakcina që në mbrojnë për shumë smundjeve. Dhe fatë barësisht, vaksinimi duhet të respektohet. Edhe kom një eksperiencë shumë të mirë që me të vërtet vite me radhë është në gritë ajo vedia e vaksinimit mirë, për në kohën e fundit pak po kemi do hezitime. Tek prende të kemi parë shpeshe. Zakonisht i kemi këto hezitime që me të vërtet s'kanë basë shkënësore këto. Këto që kisha apelu me vaksinu me regullë si mas kalendarit, se nuk ka asë një ponim shkënësore. Përnim shkënësor definitiv që është e lidhur vaksinimi me smundjen e autizmit. Këto e në hezitimet matë mdoja edhe shkrimet matë mdoja që i shëfëm në Facebook edhe në internet, mirë po s'kanë bashkë shkënësore. Kështë që vazhdojnë tutje. Regjia ma vërme dje se kemi një shikues që dëshirojnë t'ja bëjt doktorit një pytje. Mirë mëngjese. Mirë mëngjese. Mirë mëngjese. Por në alizonë. Të përshëndas ty dhe doktorin. Falim dhe rëtë shumë. E kam vojësën.
tremuj e gjys, e kam lindjen e parë, e kam edhe në gjy edhe me formullë se s'kum pos gjy një aftushëm, po tja, ja ku ndoni u shim me penë. A është diqka problem se dhe mëronje, nevojën e ka pos të kej për gjelbërt? Po zakonisht... A kinë do një pytje shtes, doktor? Jo, unë s'kam tjetër pytje shtes. Nuk është problem të ushqimi, po keni fillu pak maherët se që duhet me ushqim. Praktikisht ajo ushqim që ka i në zorët e të mjët, praktikisht dhe tri tjeta është pak ma... nuk është definitive. Për që ata mos u shqetësoni se jashtëqitja nuk është problematike. Qëfar ushqimi i keni dhonë, sigurisht pëmë diçka i keni dhonë, opo se... Fruta, po fruta, diçka të pëmë, zakonisht ajo ndronë gjyren. Mirë po së shqetsu se kur gjo, në më thonë në nësi është. Mirë po para mujit këtër nuk isha preferu ushqime shtes. Mirë shumë. Ishim duke biseduar për vaksinimin tek fëmijët. Qka duhet të dim para se ta vaksinojmë një foshtë? Mirë, praktikisht, para se të vaksinojmë, duhet me qeni shëndosh. Në më thonë nësë me pas në një infekcion të rrugëve të frymëmarrjes. Praktikisht, duhet të vizitohet nga mjeku specialist, cili është mjek pranë sektorit vaksinimit. Në më thonë mjeku specialist pediatrit që është ato e cakton, në njërën, po mëndoj me momentin, është mjë i përcakton për vaksinim aja. Në më thonë, mjë duhet me qeni shëndosh, si preventiv duhet për cilët, që do vaksin është trupi huj dhe praktikisht, ka disa reakcione në organizmin e fëmijët edhe në organizmin edhe të rjetë teritorit, që ka këton pak dhimbje lokale, pak temperaturat, ngritin pak mirë, po ato mundën më korrigju me antipiretik, pak më shqetsu më rënës të katerorve, ato simptome zakonisht kalujnë. Në më tonë, ato në simptome normale. Kur kanë kësiro aste simptome, doktor shpeshtojnë shumë a mirë se pas ka reagu vaksinë ose... Po, praktikisht, vaksinë është një ushtar i huj që hinë organizmin tonë, po dhe duhet me reagu pak. Në më tonë, me zgju imunitetin për i gjumit, mi thonë që se diçka po ndodhë në organizëm. Diçka po ndodhë në organizëm. Po, a preferohet larja pas vaksinimit? Po, preferohet, po kur farë pengesa s'ka as larja as ushqimi. Për pare ka qenë mënges një medie të vaksina kunder kolerës atërë. Po mëndaj kunder variola verës, që ajo nuk është preferu më la, për ndryshë këto vaksina tira s'ka penges kur gjë. Në më tonë, mi vazhdo një jetë normale, si që do ditë. Me ushqim, me larje, me krejtë. Shumë nana të reja tashmë pe kanë probleme dhe gjumin tek foshnjet, sigurisht që ato i përmendëm e maherët problemet që mund të ketë një foshë që më stabë një gjumë më të rehatëshëm, si ngërqë, si temperatura, po sa orë gjumë janë të mjaftuashëm për një foshnjet 3-5 muaj, doktor? Po, mjë zakonisht kërështë mjë i ngopon mirë, e flanë 2 orë dhe në 3 orë. Praktikisht i ka gjumë efektiv. Mirë kërës është i ngopon mirë, ose kërës e ka gjenë e shëndëtësorët mirë, a i nuk flenë mirë. Dhe përdo nuk e ban gjumën me pauzat shkurta, nuk bëhet rahatë. Mirë, për një gjumë 3 orë, dhe më thonë i mjafton për ndërprej fëmijët me qenë shumë i qetë edhe praktikisht dhe të mërëna 2 orëve e gjyës dhe në 3 orëve veç fillon me një atë urinë, dhe më thonë mija veç uritet, edhe mas i uritet atëre dhe i kërkon ushqim edhe zgjohet. Mjaftojnë, thashe, 3 orë, gjumë, 1 orë në zgjutë mërëna ditës. Mërëna ditës. Gjatë natës, po mjaftojnë 8 orë për ndërprej me flajtë. Mirë, 6 dhe në 8 orë nuk preferohet me dhonë ushqim gjatë kohë. Mirë, po të fmijët e pasalindur, fmijët e cakton vetë bioritmin e ushqimin. Dhe më thonë, a i kur është bioritur, qohet vetë. Pinë, flenë. Dhe me thonë, një mësë ushqetësani me api zhjumën, me thonë, ti api me pisë, s'ka pi heshë. Jo, mi u pinë, veç kërë është i uritën. Nëse flemë veç të torë, jeni me fatë, nonë me fatë, që fëmija nuk pëzgjotë dhe është. Cilat janë ato shenja, doktor, që mund të avrejmë, kër një fëmi nuk pëngopet me qumështin e gjirit? Mi u që nuk gopet me qumështin e gjirit, në është i shqetësumë. Praktikisht, e merë ushqimin shumë vrollë, është i para atushëm, do të tonë qanë, praktikisht nuk është, edhe një si parametrë kërësorë është pesha. Pesha trupet zakonisht, dhe të për cilët zakonisht atë, është limiti kur sa një avë, sa në mujë duhet me fitu si të fmi, besatarisht ato vlerat e peshës. Sigurisht, por është edhe pas lindjes një humbje peshe që ishtë të sanë shpesher prendrit, pëse ndodhë kjo, doktor? Nuk do të me shqetsu fëmijët, prindit përshkak se fëmijë pasa lindu, kur me momentin e lindjes, praktikisht hup lëndrën e përmjet lëkurës, dhe më tonë, kur një lëkur,
Ishte përfaqe shumë e madhe lkurit, krasi me masën e trupit është zakonisht me avallim, praktikisht me rrugë të frymarrjes, me jashtëqitje, me urinim, krejtë këto janë humbje normale të peshës të mirë. Domethënë, ajo nuk është shqetësuese, praktikisht tash është një metodë shumë e mirë me të vërtet para luftës, ka qenë një metodë shumë e keqe që fëmijëve 24 orë kanë dhënë me pi, tash është metoda e roamingut aty për aty në momentin e lindjes, mendoset fëmijë ngjimin në sallën e lindjes edhe praktikisht kemi pak probleme me këto humbje të peshës fillestare. Sigurisht. E kemi edhe një pyetje në Viber që na ka shuar një shikuese. Përshëndetje, kam djalin 3 vjeç, dishta me pyet doktorin, djali nuk pin ujë, a është keq për shëndetin? Po, më mirë është me pi ujë, po ju duhet më ndërprerë lëndët, sigurisht i japin lëndën më tepër me pi. Më mirë është më dhon çajra ose ujë sesa lëndë. Praktikisht nëse ai pin lëndë, e kompenzon atësinë e ujit me lëndë, mirë po. Lëndët më pak janë preferueshme. Sigurisht, është kjo pjesa, doktor, që shqetson shpesher prindrit nonat, sidomos kur fëmija i vet, ju ka ndodhe juve të vinë pacient, kur gjë nuk po han, doktor, kjo fëmi? Jo, s'është e vërtet. S'është e vërtet, apo jo se e diskutojmë shpesh. Nuk han sa do nona, ose sa do prindi, praktikisht, se na këshyrim ato masat, për shkamon, këshyrim atë zhvillimin e masës trupore, dhe më tonë këshyrim sa është mija u shqim, ne këshyrim atë masën trupore që jetojmë në turgorin e lkurës, edhe sa e ka atë hapsirën e pjesës jamore. Praktikisht, 99% mive janë të shqy mirë. Praktikisht, 1% janë ato smundjet metabolike, smundjet, që me të vëtet ato janë problematik tjetër. Tjetër, po. Kjo pjesa e lëngjëve, tash më pedim se shpesher jo organizimi i ditlindjeve në kopshte, jo, sa ndikojnë të kjo pjesa e shëndetit, doktor, kur fëmijët sigurisht ngopen me atë pjesën e sheqerit që i konsumojnë të klangët? Sa du të kemi kujdes? Sheqeri ngopë beç kokën, jo barkën. Beç kokën, jo barkën. Jo barkën, nështu nështë një ta. Ani praktikisht, aj që pinë dë langët me sheqer, praktikisht e ngopë beç kokën. Edhe është një tradit shumë e keqë që me dërtetat të përdorin shumë të... Lëngjet duhet më shtrydh pej pëmve. Atë fresa, ajo është shqeqeri i linë, që e përmën të temave. Natural, o. Ajo është shqeqeri natural edhe praktikisht. Ajo se nuk ka dëmë. Këto shqeqerit aditiv që shtohen, lëngjet këtyne nuk jetë preferushme për shmi. E si dëmës, lëngjet e gazume që pejpin me të vërtet. Janë shumë dëmëshme për shmi. Doktor, tashme jemi vjedisuar kove të fundit, si të mësë një këtë rriturës, soherë duhet të vizitohet një mjek i caktuar, pa më varsirë se a kemi simptoma ose ndo një shajnë tjetër, po kur jemi tek fëmijët, ka nana që thonë kur se kom qute mjeku, se kur s'ka pas nevoj nuk os mua, soherë preferuat vizita tek pediatri? Në të pleturën e të posa lindurit shumë bukur jenë të cikë në kur duhet nanat të vizitohet mjën të pediatri. Për momentin të lindjes, mas 3 dite preferohet vizita e parmin, të neonatologu ose të pediatri, ku e ka qasjen të personalisti, praktikisht jave në par, mujnë e par preferohet sa ma qpesht, dhe më dhonë që do 7-10 dhe ditë më përcil. Mujnë e dytë, pi mujt par, dhe më dhonë, dhe mujnë e dytë përcilet që do muj, pesha, gjatësia, maten, ato masa trupore, mirë po këto gjana disa i preferohen, disa si preferohen. Mirë po, nozime, me njerë mas lindjes, janë ato preferencët punkleturën e të posa lindurit janë shumë bukur të cekuna, kur si duhet edhe qëfar, kur duhet vizitohet miku. Mi shumë, doktor, falënderit që ishe pjesë e emisionit të mëngjezit, ishte knaci për mua të zhvilloja këtë intervistë me juve.